Mirë mbrëma edhe mirë se vini në Kallëzo për një me. Pandemia COVID-19 brenda një muaji ka marrë jetën e 533 qytetarëve të Kosovës. Nga 10 gushti, numri i rasteve është rrit edhe kjo ka imponu nevojën për më shumë mjek, më shumë shtretër, më shumë ilaçe e më shumë oksigjen. Pra, a na ka zonë sërish pandemia befasi apo thjesht ka që janë kapacitetet tona? Sot në spitalet tona janë mbi 900 pacient të shtrirë, prej të cilëve 850 janë në oksigjen terapi, ndërsa 17.000 qytetarë janë për momentit të infektuar me COVID-19 dhe ka nevojë për tretmane, analiza e kujdes shëndetësor. Të dhanat na tregojnë që ende ka disa barna që mungojnë, që familjarët që kujdesen për pacientë duhet me shku me hije me dalë dhe me ju pru barna, për shkak se nuk garantohet kujdes 24 orë për të gjithë pacientët. Kjo situatë vazhdon njëjtë që kemi raportu në 10 orë vitin e kaluar. A kemi mundësi për mi trajtu pacientët me COVID, apo thjesht nuk po dim me menaxhu kapacitetet ekzistuese çka është të ndodh? Këto tema do t'i debatojmë sonte me përfaqësues të nivelit komunal me pa çka po ndodh edhe në Prishtinë dhe jashtë Prishtinës me pacientat të cilët kanë nevojë për tretman me COVID. Panelistët së sonte janë Narqize Arënliu Hoxhaj, drejtoreshë komunale e shëndetësisë në Prizren. Bujar Pllana, drejtor i drejtoratit të shëndetësisë në Vushtrri. Bujar Gashi, drejtor i qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë. Edhe Besim Kodra, përfaqësues i shoqatës së pacientëve. Para se të nisim diskutimin me panelistat që kemi ftuar në studio, po ju ftoj me ndjek intervistën lamtumirëse me Ambasadorin Amerikan Philip Kosnett. Në 4 vitet e fundit, Ambasadori Amerikan Kosnett ishte dëshmitar i shumë ngjarjeve në vendin tonë. Ai këtë premte e përfundon misionin e tij në vendin tonë edhe na dha një intervistë lamtumirëse ku i kujton momentet e ndryshme si bisedimet mes Kosovës e Serbisë në Washington, themelimin e ushtrisë Kosovës, ngjarjet rreth shumë temave tjera. Ta ndjekim intervistën me zotrin Kosnettin edhe rikthehemi në studio. So, Mr. Kosnett, you were last here in the end of 2019. You are now leaving in a week. This week you leave. Tell me, before you leave, what will be your legacy? What do you think will be the Kosnett legacy when you leave? Well, thank you, Jetta. I have to say, I think legacies are for politicians, maybe for artists. You know, I'm a diplomat, and I didn't come to Kosovo, I didn't come back to Kosovo thinking about my personal legacy. I came here to work with the people and government of Kosovo, with my team, with colleagues in Washington, to try to strengthen the relationship between the United States and Kosovo. So it's not about me, but I do think that in the last 3 years, there's been tremendous progress in Kosovo and also in the relationship between our two countries. So what would you think is better since you came, and what perhaps worse? Well, I think that it's clear to me that people can stop asking about, you know, is the United States going to lose interest in Kosovo? Is our partnership going to weaken? What I've seen already is that our relationship is rock solid, but it's evolving from a culture of dependency, if you will, to something resembling more of an equal partnership. And, you know, people talk a lot about what the United States does for Kosovo, and we do a lot for Kosovo, but Kosovo has done a lot for us. So, for example, just in the last 3 years, 3 points. I think that Kosovo has shown real leadership in the fight against violent extremism. And this has been the case across several governments in the years that I've been here. You know, I can remember a couple of years ago, other countries in Europe were very reluctant to accept the return of violent extremists from their countries who had gone to the Middle East, you know, fought with ISIS, because they didn't want to bring them back. The authorities in Kosovo have been
quite courageous in accepting responsibility for the return of violent extremists, and our governments have worked together very closely on that. I think that people in Kosovo were very proud when they saw members of the Kosovo security forces deploy to Kuwait this year alongside American soldiers. It was a small deployment, but I think it had great psychological significance and shows how Kosovo has moved from being simply a consumer of international security to a partner. And if that wasn't enough, I think Kosovo's incredible generosity and compassion towards the refugees from Afghanistan has marked a really historic moment in the relationship between the United States and Kosovo. I saw an interview with Prime Minister Kurti a couple of days ago talking about this, and he said when the Americans asked for help, Kosovo didn't say why. Kosovo said how. How can we help? But you were in a very interesting time here. You served as ambassador during two different U.S. administrations, Trump and Biden, two different attitudes, completely different attitudes to Kosovo, actually. Do you feel like you are now presiding over restoration? I wouldn't say that. And I don't think I'd agree that the attitudes are completely different. Certainly the approaches, the methods of the two governments of the two American administrations have been quite different. But if you look at the overall American strategy, our overall American approach towards Kosovo, it really hasn't changed that much over the years, depending on who is in the White House. Our overall strategic goals for Kosovo are the same: peace, justice, prosperity. Even looking at the specific steps that the two administrations have taken, not that different. I think a lot of people were surprised, for example, when the Biden administration, which changed many foreign policy initiatives from the previous administration, formally adopted the Washington commitments as its own, because we believe that the effort to strengthen Kosovo's economic ties with its neighbors, including Serbia, is of critical importance to Kosovo's economic future. Okay, let's talk a little bit about these methods that people notice, the different methods, you named them. I want to reflect a little bit on the COVID era with you since it began. The most dramatic moment of your last 10 years and ours was the collapse of the democratically elected government, the Vendosje-LDK coalition, in March 2020. Very clearly, the U.S. Embassy and the U.S. government at the time, the Trump administration, the methods that it used, they were seen as they were promoting that collapse, and it did so as the pandemic began to bite. But we would see that this impetus didn't come from your office. We would see the dynamic, the rhythm that would see you in the mornings engaging with even praising the government, and by the evening when Washington would wake up, in the afternoon, you would become the conduit for harsher statements, seeming to contradict your own statements in the morning. Now, a year and a half later, I'm very curious for us to talk about how do you see this time? So I think that the important lesson to take away from the last couple of years, looking at Kosovo's democracy, is its resilience. All right? We have seen a series of elections. They have been free and fair. Kosovo has a multi-party parliamentary system in which coalitions form, coalitions break up, coalitions reform. Certainly the fact that the U.S. administration and the Kurti government disagreed about some policy issues played a role in the breakup of the LDK coalition with Vendosje. I mean, that's obvious, and people will be writing about that for a long time. But what I would like to emphasize is everything that happened in accordance with Kosovo's constitution. At the time, there were people, Jetta, who were saying, well, this shows that the Kosovo's democracy really can't evolve, that the voice of the people won't be heard. Yeah. And look, it's a year and a half later. Who is president? Who is prime minister? I think that the voters and the political leaders of the country, they played a long game. And now we look also at the stance of the opposition parties. I think the fact that LDK and PDK seem to me
are taking a serious look at how they can appeal to the voters. You know, they see that women and young people voted for change. They voted for a government, for a coalition that promised serious efforts against corruption, for example. And I don't see LDK and PDK in a state of denial. I mean, I think that, as is typical, as happens in my country when a party loses an election, you know, they're thinking about what do we have to do differently in the future? So I think that it will be very important in the next, and not just in the municipal elections, but over the next couple of years, to see what lessons Kosovo's political leaders draw from the last couple of years. But the sacrifice or the price to pay was that then they were, these leaders that are today democratically elected and having established even a bigger mandate, a larger mandate, strengthened mandate, were seen as, we're told, tagged as by certain media as anti-American. How do you see that, that label? Mm-hmm. I have lived in Kosovo twice. I first lived here in 2003. I came back 3 years ago. And I've noticed the two biggest criticisms, the two weapons that people use against each other are to accuse them, accuse you of being corrupt or being anti-American. I don't believe any of the political parties are anti-American. I don't really think I've ever met anyone in this country I call anti-American. Of course, governments will disagree about policy. I mean, there are policies where the United States and the Kurti government disagree. There were policies where we disagreed with the Hoti government, with the Haradinaj government when I first came here. That doesn't mean that I consider any of those governments or any of those people to be anti-American. And famously during those weeks, and then we pass on to different topics, but famously during those weeks in spring 2002, your wife, Alison, was joining the evening protest, banging pots and pans against the toppling of the Kurti I government. Was Alison channeling the frustration of the U.S. Embassy, yours, or maybe just purely her own? Alison speaks for herself. I won't speak for Alison. Interesting. We were, of course, scratching our heads on how to read this. The previous U.S. administration special envoy, Richard Grenell, set a new context to improving the relationship between Kosovo and Serbia. He spoke of solving practical transactional problems of here and there, such as whether rental cars can cross the border between countries. I'm interested in dismissing issues of past and status that are no longer relevant. Do you share this analysis? Well, we absolutely agreed. The Trump administration and the Biden administration agree on a lot of things involving Kosovo. We certainly agree that strengthening economic ties between Kosovo and Serbia and other countries in the region is vital to the country's future. I mean, let's talk about that for a moment, because that remains central to America's economic views or economic strategy. Now, there are numerous, sometimes competing proposals for strengthening Kosovo's relations with neighboring countries. There's so-called mini Schengen, which has evolved into open Balkan. There's SEFTA with a C. Prime Minister Kurti has a new program which we call SEFTA with an S. There's the Berlin process and all this. And people ask, what does the United States support? And it's true that in the Washington commitments, we referred specifically to the mini Schengen arrangement because that was what was front and center. That was getting the most attention a year ago. The important point that I want to emphasize is Kosovo, Serbia, all the neighbors in the Balkans, they need to sit down together and figure out a way forward to strengthen their regional economy. And this is not just something that's a gift to Kosovo. If you look at a map of the Balkans, and think about how do you have an energy grid that makes sense? How do you have gas pipelines that will connect these countries and help with economic development? But the question is whether you can, just with economy, resolve the Kosovo-Serbia conflict. This is what I'm asking. Do you believe that without dealing with the past and resolving Kosovo status, we can move on? Oh, you can never achieve true reconciliation by ignoring the past, Jetta. And I would never suggest such a thing. But I don't believe the United States has tried to take the position that only economics matters. But what the previous administration was trying to emphasize, and again, this is still the policy of the Biden administration, is that stronger economic ties
between Kosovo and its neighbors will improve the lives of ordinary citizens. And this is important because I think most people in Kosovo, when they hear about the dialogue, the famous dialogue that's been going on for many years, they think this doesn't really affect me. This is just something that diplomats and politicians talk about. And we have been trying to make the point that improving trade and investment in the region will bring jobs, will create economic opportunity for anybody. Now, but to your point about the past, when I came to Kosovo 3 years ago, I had this idea in my head that one of the things that I hoped we'd see during my time here would be a more aggressive move, a more energetic move towards reconciliation, not just between Prishtinë and Belgrade, but among the communities here in Kosovo. That really hasn't progressed very much. I mean, there are a lot of reasons for that. But one thing that I see very clearly is that reconciliation is not something that can be imposed from outside. It's not something that diplomats can do by having some seminars. It's not about speeches by ambassadors. There has to be a grassroots effort from the bottom, from the people, to try to come to grips with the past by talking to each other, by understanding each other's point of view, and by seeking justice. Nevertheless, you want to talk about the economy. If we look at the economy, U.S. investment in Serbia outweigh the U.S. investment in Kosovo by many millions. And this is why I would ask you, should Kosovo still regard the Trump administration lesser regard for Kosovo and its report's openness for border changes as a bit of a wake-up call that in the end, Serbia will end up being a bigger economic partner as a market to America than Kosovo? Well, it doesn't have to be a zero-sum game, that one country wins and the other loses. Our goal remains to see increased American investment in Kosovo, as well as in Serbia and other countries in the region, and also trade. Now, this is why it's so important to break down barriers among the countries. I'll give you a specific example. People come to me, not just ordinary citizens, but senior officials who really should know better, and say, when is the U.S. government going to order Ford or General Motors to build a car plant? Exactly. They even say, after General Clark, we expected General Motors. Why don't we have General Motors? Because it's up to General Motors and Ford. Just like in the case of German companies, it's up to Daimler or Volkswagen to decide it makes good economic sense. But nevertheless, diplomats help the General Motors. No. This is important to understand. The diplomats can encourage companies to take a close look at Kosovo. Did you encourage? Sure we do. We encourage them all the time to take a close look. But what do they see? They see a country that still does not have strong economic ties to its neighbors. They see a country where the justice system still needs work. Now, in that regard, one of the positive signs is that there is movement in the Assembly to create a commercial court system. Companies are very excited about that, because when I talk to American business people, they don't say, I'm worried that if I invest in Kosovo, I'll be asked to pay bribes. What they say is that the court system is very slow and there's a lot of red tape and bureaucracy. But I know my colleagues in Serbia say the same about their judicial system. Theirs is not that much more efficient. Can you explain to Kosovars why is Serbia getting $4 billion by now investment since the end of the war, $4 billion, while Kosovo $500 million of U.S. investment? That is a question that you have to really put to American companies, and you also have to put to your own government. What is Serbia doing right to attract foreign companies? This doesn't happen because the U.S. government or the German government orders companies to invest. Let me say yet, because this is a very important point. Yeah. One of the things that I'd also hoped to do more in my time here, and got slowed down a little bit by COVID, as we all did. COVID took us all by surprise, was to work more closely with the diaspora in the United States to encourage them to invest here, but not only to invest money, but expertise. There are a lot of Kosovars in the States who work in the universities, who work in the medical system, and they're very interested in bringing their expertise to bear here. But the last point I want to make about how to make Kosovo more attractive to
target for investment is this is a very small country. It's a small market, okay? A company may decide if we build a factory in Serbia, Serbia's a lot bigger, there's a lot of customers. Yeah. Kosovo is a very small country, so the ticket there is for Kosovo to have stronger economic ties with its neighbors, which means fewer tariffs by all the countries in the region, better transportation links, which is why we talked about rail lines and highways and air links, so that it becomes an integrated economy, and also so that if a company builds a factory here, they can more easily sell not only in the Balkans, but throughout Europe. Now let's draw some parallels between U.S., if there are any parallels between U.S. role in Afghanistan and in Kosovo. Following the Afghanistan collapse, it was interesting for me to see how The Economist put Kosovo on an unflattering list in an article entitled "Why America Keeps Building Corrupt Client States." Are we forever going to be just a client state? Do you experience Kosovo as a U.S. client state? So, first of all, I absolutely do not see Kosovo as a U.S. client state. And as I mentioned earlier in the interview, I mean, we've seen over the past couple of years ways in which Kosovo is becoming more of a partner and less dependent. And Kosovo is very different from Afghanistan, but I think there's some very important lessons. First of all, people will be writing books for centuries, probably, about what happened in Afghanistan, why the government in Afghanistan collapsed. But I think there are two very important lessons for Kosovo. First, corruption. I think that most people in Afghanistan, and I've lived in Afghanistan, as has my wife, they don't like the Taliban, they don't trust the Taliban, there's a lot of anxiety about the Taliban taking over. But I have to say, most people never really felt that the central government in Kabul was doing enough to take care of ordinary citizens. There were a lot of concerns about corruption and a sense that people could not trust the government. So I think But the U.S. was seen working with those people, as here. Maybe that's a parallel? What is important is that the people of Kosovo have demonstrated that they are tired of old ways of doing business. I mean, that was, I think, clear in the last election. And I think that the United States, by trying to encourage democracy in Kosovo, has shown that we want to listen to the voice of the people and we want to fight corruption. I would point out, I understand this argument, oh, the Americans work with corrupt people. But for 20 years now, the United States has invested heavily in improving rule of law in Kosovo. And we have advisors with the police. We have advisors with the prosecutors. We have all manner of programs to try to improve the judicial system. We've done a lot. Could we do more? Perhaps. But it's also important that the people of Kosovo take responsibility for this. The key question here is, will the U.S. leave Kosovo like it left Afghanistan? Okay. So, well, the short answer to that is no, but let me give you a longer answer. All right. I believe that there is strong support in the United States and also among our NATO allies to maintain KFOR. That's one aspect of this. KFOR is not just a gift to Kosovo. One of the few areas that people in Serbia and Kosovo seem to agree on is that KFOR plays an important role in maintaining safety and stability for both countries. And every year there is a formal review where the NATO partners decide who is sending troops to Kosovo, and we just went through this, and there is very strong interest in maintaining this. So I know from time to time people will say, how much longer will KFOR be there? I think the answer is, so long as it's necessary to keep the peace, until Serbia and Kosovo actually can reach a new level in their relations. So why were U.S. government officials threatening to leave Kosovo last year then? What people were saying, and this is important also, is that the United States cannot want peace, prosperity, justice in Kosovo more than the people of Kosovo. And this gets to another important point. I don't think Kosovo's biggest enemy is a neighboring country. Kosovo's biggest enemy is complacency, with being too comfortable. Okay? Now, we talked a little bit before about how the United States and Kosovo have a strong relationship. It's evolving from dependence to partnership. For that to be sustainable, for Kosovo to be a partner of the United States
And to be a real leader regionally, Kosovo has to accept the next 20 years are not going to look the same as the last 20 years in economic terms. Now, this country is... What does that mean? This country is heavily dependent on foreign aid, has been for a long time. It's also heavily dependent on aid from the diaspora. According to the statistics we use, 16% of Kosovo's economy is based on charity from the diaspora. That is not going to continue. The U.S. aid programs in Kosovo are meant to improve the country's self-sufficiency. They are not meant to be a permanent subsidy. But people will say they prove precisely that they're not complacent. They changed government. They brought a party that was in opposition for so many years, and then you didn't help that party. You helped it to first collapse, then it won major power. What would you say to people who would say you were not helping fighting that complacency? Okay, I would say, first of all, you're talking about situation then, I'm talking situation now. Okay, that we have supported this country's democracy for 20 years. Look at who is prime minister now. Look at who is president now. You can take snapshots of the past, but I think it's clear that the United States supports democracy. I have no doubt in that, and thank you mostly for the work you've done with the Kosovo Security Force. Can you tell me what was the challenge of you helping the Kosovo Security Force to become an army? Well, I'll come back to that, but I'm not done talking about complacency in the economy, because I agree with you that there is strong popular support for fighting corruption, for democracy here. But what is less clear is whether Kosovo's political leaders across the spectrum and Kosovo's private sector are going to learn to cooperate to build a self-sufficient economy. I think there are a lot of tremendously talented, highly educated young people here who are building a tech sector, for example. I think there are also people in Kosovo who've gotten very comfortable with the levels of foreign assistance. That is going to change, okay? I am not saying that we are going to immediately cut off aid to Kosovo. There's no such plan. But if you look at in detail at our programs, they are meant to help the country achieve new levels of self-sufficiency and then to go out of business. For example, the United States has paid for scholarships through the TLP program for years to create a generation of new leaders with many skills. And then we stopped TLP because we said, enough. We do very little work in the agriculture sector now because we had a lot of programs to help the agricultural sector become more productive. And we said, enough. We don't just hand money out in envelopes to farmers. I think that 20 years from now, you will not see the same levels of foreign assistance. I appreciate what you're saying as an eye-opener, basically, mentality that we have to instill in us, and clarity. You're talking about clarity, and sorry for wanting to put a clarity on one issue that is raising attention of the people. The former intelligence chief, Mr. Grinnell, is still being seen visiting the region and attending events. Are we in the right to suspect that he's lobbying for a particular business interest? And is there a risk that he will be using the most sensitive information that he gathered as intelligence chief to push interest of a certain private investor? Basically, when he meets with officials in Serbia, Albania, Macedonia, is he doing that in private capacity or as a registered foreign agent? In what capacity? As a representative of U.S. government? What capacity? Well, Mr. Grinnell does not currently represent the United States government. He's a private citizen. And I can't speak for Mr. Grinnell. If you want to have Mr. Grinnell on the program and ask him these questions, feel free. But Mr. Grinnell doesn't represent the U.S. government. Is he registered as a foreign agent lobbying for a certain country? I don't know. Okay. He's a private citizen, and I really can't speak to that. Then, do you think that his visits, do you see them contributing to peace in the Balkans? Okay. Yetta, I'm not going to comment on the activities of private American citizens. For the end, what do you think is the most memorable? What is your most memorable moment in Kosovo?
I'd say there's so many. I think the most memorable moment was July 4th, 2019, when we dedicated the new American embassy, which had been under construction for so long. It's not just a beautiful building that provides good working conditions for people and allows us to do visa interviews without making people drive to a neighboring country. It's a symbol of America's commitment to a long-term partnership with Kosovo. And it's a venue where we bring together people from different communities to try to encourage them to work together to build a better future for the country. But if I may take a couple of more minutes. You asked about the KSF. So I do think that the American commitment to building the Kosovo Security Force is an important aspect of our partnership. Kosovo is a sovereign republic. No one should ever doubt the U.S. commitment to Kosovo's sovereignty, and it's natural that a sovereign country has a military force, both to defend itself, but also as a partner in international peacekeeping. And as I mentioned, Kosovo has already sent forces alongside American troops to Kuwait. We've seen the KSF deploy to Albania after the earthquake to help with forest fires. I mean, there's a very positive role for the KSF to play, and we expect that we will be contributing to that for many years. That's definitely a success, and people would wonder, from you having served in Afghanistan, when Bush administration spent trillions of dollars in Afghan army and Taliban took over in a week, it was meant that that hearts and minds would be won in Afghanistan. Again, what do you think went wrong? Oh, again, people will be talking about this, writing about this for a long time. But I think to relate this back to Kosovo, because some things are good lessons, I do think that the inability of successive governments in Afghanistan to really win the hearts and minds, as you say, of the people of Afghanistan was important. And also the fact that it was kind of an artificial economy that was based on the infusion of billions of dollars from the United States and other foreign partners. And while there was a great emphasis on building the security forces, it was much more difficult to build enduring rule of law and an enduring economy. And when you say building the rule of law, you yourself began the interview praising Kosovo on fighting violent extremism. For the end, I'm interested to know, how do you explain that the same rule of law, police, prosecutors, judges, who fight very well violent extremism, are unable to fight organized crime? I think that violent extremism is an alien element in Kosovo. It couldn't take root. And so not just the police and the prosecutors, but also the people of Kosovo had no interest in adopting violent extremism. And they have interest in adopting organized crime. I think, sadly, that corruption and organized crime have very deep roots in the Balkans, in Kosovo and also in neighboring countries. And it's going to be necessary for the police, the prosecutors, for others to continue the struggle against organized crime. It's going to take a long time. And if I can add on that note, I know some people who voted for the Kurti government, voted for Vjosa Osmani because they expected rapid change against corruption, are looking at their watches and saying, what's happening? True. Okay, I have to say that I personally and other international partners have counseled the new government and the Interior Ministry and police and so on, that if you're going to fight corruption, do it right. Do it in a way that is sustainable. You have to have investigations. You have to develop evidence against people. You can't just fire everybody in sight because Are you seeing seeds of that, doing it right from the beginning? Seeds of it after 6 months? I am. It's not a perfect process. And at times
we have said, well, you're moving a little too fast against certain organizations, certain individuals. At other times, we've said you really need to slow down and develop evidence and investigate. And, we have cooperative investigations and efforts. So I think they're on the right track. What I'm saying is, I think the people of Kosovo should not feel that the government is not serious about fighting corruption, but it is a long, slow process. So how is your relationship to Kurti too, and especially how do you think they're managing the pandemic? I think that, well, you'll have to ask Prime Minister Kurti also about our relationship. I think we have a very respectful relationship, and we don't always agree on every policy, which is natural. But I think that overall, he has shown, and we have shown, that we want to strengthen the relationship between our two countries. Do you think he's more or less anti-American than any other previous? I'm so tired of this anti-American. No, I don't think people are anti-American. Okay. Can I, if I can kind of close, making a couple of points. So, before this interview, Yetta, I was thinking about what are the messages that I would like, with your permission, to leave with your viewers, and with your successor, actually. That's my last question. With my viewers and your successor. Okay. Well, let's talk about successor first. Okay. What's is your message to your successor? Okay. So. The President Biden has nominated Jeff Hovenier, who is the #2 at the embassy in Ankara, to be the next U.S. ambassador to Kosovo. Now, in our system, the U.S. Senate has to approve ambassadors, confirm ambassadors, so it's up to the Senate whether he comes or not. So it's important to emphasize that. Having said that, I talked to Jeff. We're good friends. We're both long service State Department career diplomats. So my advice to Jeff is twofold. One, as much as you can, get out of Kosovo. I mean, get out of Prishtinë. Don't just talk to politicians in Prishtinë. Travel around the country, talk to ordinary people. That's something that my wife Allison and I did a lot during the first half of our time here, and then COVID interfered and it became more difficult. So as the effort to overcome COVID improves, I really encourage Jeff and his wife Laura, if they are the ones who come here, depends on the Senate, to get out and get to know a wide variety of people. So that's one. The second thing I would really emphasize is we talk a lot about politics in this country. We talk a lot about politicians. It's natural. Is to hear lots of different points of view, not from politicians. Talk to ordinary people. Talk to people in the NGO world. Talk to people in the business world. You can't understand the United States just by going to Washington and talking to politicians. You can't understand Kosovo just by talking to politicians. And you asked for messages to the viewers. Thank you. So, really 3 points, and I've talked about all this in the course of this interview. First of all, the relationship between Kosovo and the United States is strong. It's going to get stronger, and I'm happy to say that it is evolving into something that is less of a dependency and more of a partnership. Okay. Second point related to that. If we want this partnership to succeed, then Kosovo needs to do more to build its economy so it is less dependent on assistance from the diaspora and less dependent on assistance from the United States and other international partners. Now, somebody tomorrow will write a newspaper headline saying Kosnett threatens, to eliminate foreign assistance. That's not at all what I'm saying. But I'm saying over time that Kosovo needs to build an economy that is based on cooperation between the government and the private sector, that plays to the entrepreneurial strengths of its people. People from Kosovo, they go to the US, they go to Germany, they become very successful business people. They have this ability, they have this spirit. That needs to be unleashed here as well. And then my third point relates to the role of ordinary citizens. And again, I really want to emphasize this. There's a saying that war is too important to be left to the generals. The people need to decide.
It's the same thing with politics. Politics and governance are too important to be left to the politicians. The politicians have a role to play, but democracy is not a spectator sport. And people need to do more than just vote in an election every couple of years. People should make sure that their voices are heard. There is a role for the media. There is a role for civil society. There is a role for ordinary citizens to speak out, to protest from time to time, to write letters, to go and petition their political leaders when they're unhappy. Because otherwise you get a system where there's an election, the politicians get scared by the results of the election, and then they kind of forget about it. You need to keep them on their toes. Mr. Kosnett, thank you for being in Kallzo këpëni me. Rruga e mbar ty dhe Allisonit kudo që shkoni. Bon voyage to you and Allison. Thank you. Faleminderit shumë. Valla. Ishte pra kjo intervista me ambasadorin Amerikan. Janë saksisht vaksinat nga qeveria amerikane, ato që momentalisht na kanë mundësu me dalë me ftyrë këto ditë, edhe kanë garantu që procesi i vaksinimit mundet me vazhdu. Megjithatë, kemi 17.000 raste aktive edhe dhanat nga spitalet na tregojnë për problemet shumëta. Menaxhimi i pandemisë është kompetencë e përzier, e komunave e edhe nivelit qendror. Pacientët në gjendje të rëndë duhet me u trajtu në klinikat të cilat menaxhohen nga SHBA-ja, të cilët për këtë debat i kemi ftu me marrë pjesë, e kemi ftu drejtorin e spitalit infektiv Arben Vishaj, drejtorin e spitalit të Gjakovës Hilmi Shalën, drejtorin e spitalit të PS Skender Dreshën, drejtoreshën e spitalit në Mitrovic Luljeta Zhubin, drejtorin e spitalit të Ferizojt Halit Gërbeshin, por të gjithë këta, për arsye që kemi dashur mu informu prej tyre çush është situata, të gjithë këta nuk kam pranu me ardhë vetëm për shkak se drejtori i SHBA-s Valbon Krasniqi ka vendos mos me ju dhanë leje me dalë në media drejtorat e spitaleve pa autorizimin e tij. Në ndërkohë, po du me ju tregu që kemi tentu me marrë këtë autorizim, po ka qenë e pamundur nga se drejtori nuk është lajmëruar thirrjet tona. Thjesht njeri s'ka qasje në rjet, së paku jo për neve. Shpresojmë që në ditën e vijim të paktën doktorëve dhe udhëheqësve të spitaleve mos t'ju ndalohet e drejta me fol publikisht për një situatë emergjente si kjo, për të cilën qytetarët kanë nevojë mu informu. Ne vazhdojmë me fol për menaxhimin e pandemisë në nivel lokal me panelistët që i prezantuam dhe do të filloja me ju zotni Gashi si udhëheqës në Prishtinë, vendin me mas shumë të njerëz me Covid. Thjesht çush është gjendja në Prishtinë me numrin e infektuarve edhe me numër po e dim, po me shërbimet që po i marrin. A jemi të kënaqur? Realisht me shifrat e fundit të ditës së djeshme që kemi, domethënë kemi rreth 3600 raste aktive në kryeqytet. Prishtina e dini se kujdesi parësor shëndetësor në 34 institucionet e saj ofron shërbimet kujdesit parësor, jo vetëm shërbime për pacientët që janë me COVID-19, mirë po shërbimet e zakonshme për probleme të tjera. Dhe ditët e fundit, domethënë 5 ditët e fundit, realisht kemi një rënje të kërkesave për shërbime specifike sa i përket pacientëve që janë me COVID-19. Këto shërbime ofrohen në të gjitha institucionet. Ne kemi ndru pak strategjin nga viti i kaluar, të mësu normalisht nga ato që kanë kërku pacientat. Dhe dini që nga gushti vitit kaluar në QKMF në Emsheri janë ofru shërbimet parenterale për pacientët e COVID në një qendër të centralizuar, e cila përveç të mirave ka pas edhe kritika rreth atij shërbimi për shkak që ka qenë centralizuar, nëse s'gaboj edhe në emisionin e fundit që isha këtu kemi marrë disa këshilla se pse nuk po bëhet në gjitha qendrat. Andaj e kemi analizuar këtë situatë dhe këtë vit, domethënë pas qetësisë që ishte në fund të muajit qershor dhe muajit korrik, atëherë vendosëm që të mbyllim përkohësisht atë qendër dhe këto shërbime ti vendosim në 15 qendra të mikësisë familjare në hapësira të ndara, normalisht në dhoma të ndara, jo hapësira krejtësisht të ndara, sepse jo në gjitha qendrat është e mundshme ajo, mirë po në disa prej tyre po. Dhe tani qytetarët e secilës lagje dhe kemi menuar që është më arsyeshme, sepse ata qytetarët asaj lagje munden edhe në këmbë të shkojnë në atë qendër pa pas nevojë. A kemi mungesë mjekëve? A kemi mungesë barnave? Padyshim se po, për 8 muajt e fundit jemi përballë me mungesë të jashtëzakonshme të barnave, ku në një kërkesë të para 2 muajve të barnave nga depoja që ka marrë raportin e tyre,
prej afërsisht 180 barnave sa janë kërku, ka marrë 30 sosh. Domethënë që kemi pas rreth 150 barna minus. Shtator? Sot çfarë gjendje është tash? Sot po flasim për sot kemi marrë furnizimin e parë që mund të themi se është një furnizim i mirë, sepse jemi furnizuar edhe me tretje fiziologjike edhe me thuajse mbi 90% të kërkesës që kemi pas që është dërguar në Ministrinë e Kjo është Shëndetësisë. jashtëzakonshme? Që kjo 90% shumë? Kjo është ardhur nga Ministria e Shëndetësisë, nuk di me çfarë furnizimi është bërë, mirë po dje e di që Departamenti Farmaceutik i Qendrës Kryesore të Mjekësisë Familjare është informu pas kërkesës që ka pas se do të furnizohemi dhe jemi furnizuar, domethënë dje dhe sot jam furnizuar me të gjithë të artikuj dhe mendoj se është mbuluar bukur mirë sa i përket listës esenciale ato kërkesa që i kemi pas. Çka mungon, për shembull? Janë finesa ato që mungojnë, domethënë mungon solucioni i ringerit nëse nuk gaboj, mungon metilprednizoloni, nuk di për preparate, mund të ketë mungesa të shiringave të llojeve të ndryshme, mirë pa disa lloje janë 10 ml mungon nëse nuk gaboj, disa lloje të kanillave për shembull siç është 22G mungon, 24G është, varësisht prej kësaj janë disa dhjetra, mirë po prej asaj gjendje që ka qenë sot mundem me qenë. Unë jam laike veç po më tingëllojnë bukur bazike me mungush shiringat. Janë elementare, mirë po ka alternativa. Derisa e keni shiring 5 ml, mund ta përdorësh, domethënë nuk mundesh detyrimisht me qit një pacient me ble, sepse mundesh me bazë zgjidhje. Domethënë nuk është për mua anku jashtëzakonisht shumë, po flas sot, dje dhe sot në furnizimin e fundit, sepse mendoj se me këto furnizime mundemi me dalë dhe me këto do të ka me qenë java tjetër. Absolut, nuk e dim, ne kemi përgatitur. As keni na i komunikim me ministrinë që me ditë a me prit bona ajo? Këtë e bëjmë në vazhdimsi jeta, domethënë në çdo fillim muaji, mirë po edhe në mes muajit, përgjegjësi i barnatorës pyet në Ministrinë e Shëndetësisë se kur do të ketë furnizime të radhës, mirë po nuk marrim informata asnjëherë për shkak se ndodh që edhe ata nuk e dinë se kur do të kenë. Ne vetëm se patëm përgatitur një procedurë të re që të furnizohemi me rreth 100.000 euro produkte, afërsisht të ngjashme këto të cilat jemi furnizuar dje dhe sot. Mirë po, në momentin e fundit e kemi anulu pasi që veç jemi furnizuar dhe presin një moment tjetër. Zonja Narqize, çush është situata në Prizren? Po. Sikurse në çdo qytet tjetër, edhe në Prizren pandemia ende po vazhdon, shkaktuar nga ky COVID-19. Shërbimet shëndetësore në komunën e Prizrenit kryen në 48 qendra të mjekësisë familjare, duke përfshirë edhe ambulancat e mjekësisë familjare. Përveç shërbimeve me COVID ndaj, domethënë kundër COVID-19 kanë vazhduar të gjitha shërbimet tjera shëndetësore. Do me thonë pacientë të cilat vojnë edhe nga sëmundje tjera nuk janë lënonash, që është shumë e rëndësishme edhe kjo. Edhe në spitalin e Prizrenit apo po flet veç për QKMF? Unë po ju flas për QKMF-n, pasi që nuk jam kompetent për spitalin rajonal të Prizrenit. Me barna, sikurse që tha kolegu, nuk kemi shumë të kënaqur, do me thonë me furnizimin e barnatores. Çka mungon? Po mungojnë, siç thash, shiringat, mungojnë salbutamol, kemi pas mungesë, ndoshta tash sot nëse janë furnizuar, nuk e di për sot nëse për çka përdoret çaj ilaç? Ajo është për këta të smur që janë për rrugët e frymarrjes, bronkodilatatori i rrugëve të frymarrjes. Pastaj në të njëjtën kohë ne jemi furnizuar edhe vetë nga buxheti komunal, kemi bërë tenderimin, do me thonë blerjen e të gjitha këtyre do me thonë barnave apo edhe nëse keni bërë blerjen pse ka mungesë? Po mungesë ka nga Ministria e Shëndetësisë, do me thonë nga lista esenciale e barnave. Kur kemi mungesë aty, ne vetë organizohemi edhe barnat i blejmë përmes tenderimit. Vitin e kaluar për shembull 100.000 euro kemi shpenzuar nga buxheti komunal për blerjen e barnave. Ndërsa zoti Pllaca, çush është gjendja në Vushtrri? Si në gjitha komunat edhe Vushtrri është numër i madh i rasteve me Covid, më thonë mbi 700 raste me Covid aktive. Ne kemi ndarë një pjesë për trajtimin e këtyre, një pjesë të veçantë për Covid, brana QKMF-s. Kemi angazhu edhe staf shtesë, në mënyrë që këta pacientë në 24 orë të kenë shërbim me Covid, për pacientët me Covid. Cilat barna i keni, cilat keni mungesë?
sa përqina kështë, mujtë me përqindje me ata në listës esenciale nuk i ke? 20% e listës esenciale është e furnizume, dhe më thëmë me 20% ka qenë. 80% e pa furnizume. Kemi pas mungesë të... Pse po ta merr menja, se ti po thu njëjtë si komuna tjera, unë që po ndigjoj, 80% Prishtina e furnizume, 20% me numër e pacientave jo furnizimi. Unë mirë, të pyeta për barnat, sa është e furnizume Vushtria? 20% ka qenë furnizimi për listës esenciale. Jeta nëse periudhë kjo ka ndodhur dje dhe sot. Do me thonë, si që i referohet drejtori, furnizimet jenë bërë dje dhe sot. Mirë, vishë përgjësi nëse e bën mesatarën e javës? Deri dje nuk ka pas furnizime. Deri dje 8 muajt e fundit jemi përballë, jashtëzakonisht njëjtë që shtot. Mesatarisht kallëzoni? Gjitha mungesat. 80% si shtot, 70-80% të listës esenciale ka qenë inexistente, s'ke mujtë mu furnizume asgjë. Krejt kemi furnizume me procedurave tanake. Trajtje fiziologjike, ampullat prej ju jeni që 3 vjetë në këto pozita, veç po më interesën. A është normal? 6 muaj. 6 muaj? Pa e din gjendjen që sa jeni ju? 1 vjetë. Gjendjen përgjësim në 2-3 vitet e fundit, a është qështu konstant, 20%, a është që kjo mesatarja, edhe para Covidit, po më interesën mesatarja që shka qenë e furnizimi, qenë Prishtinë masi jema gjë. Ky problem është nga dhjetori vitit kalum. Dhe me thonë, deri në dhjetorin e vitit kalon, furnizimi ka qenë më i mirë. Dhe me thonë, mundimi me thonë që mbi 50% artikujve të listës esenciale deri në dhjetor kanë qenë. Prej muajit dhjetor, përkeqësimi i situatës është bërë prej muajit dhjetor që nuk jemi furnizuar me shumicën e artikujve. Siç e përmeni edhe zoja Narqize, në muajin dhjetor. Po më intereson a keni folur me ministrin Vitia, pse është kjo çështu, çka është arsëtimi? Mungesa e kontratave në vazhdimsi, dështimi i kontratave, procedurat e prokurimit, këto përgjigje i kemi marrë, po edhe këto të fundit nëse nuk gaboj që janë furnizuar përmes ONOPS-it ju me procedurat të Ministrisë së Shëndetësisë. Po megjithatë janë procedura, janë me paret Kosovës. Nuk e di si procedurë, mirë po e di se përmes ONOPS-it sepse e di që kanë pas probleme në furnizim. Me procedura. Tu bazuar në procedurat e prokurimit. Atëherë, besim tashme të përfshi, tu e pa gjendjen, mu po më intereson çka po thojnë pacientit. Neve mendojmë me ty, çka po na thojnë kallzo.com, është që pacientë në bordet e spitaleve në fund ditës po shpenzojnë deri 100 euro për me i ble ilaqet. Për afërsisht që kjo është prej ankesave më të mëdha që kemi për pacientëve janë ilaqet. Çka janë ankesat e pacientëve që tash momentalisht që po i ndigjoni ju? Këtu unë e kam marrë një studim që veç jemi të bëjnë dhe është duke u përpunu, po të regohet që dikun deri në 5.000 euro pacientë është dashur të blejnë barna për trajtimin e smundjes. Edhe jemi të full për Covid? Për Covid. Një pacient? Një pacient. Mene me ment, në kohën kur janë ndërprej shërbime shëndetësore, edhe elektive edhe këto të Covidit, ka pas raste kur pacienti është dashur në shtëpitë e vet të trajtohet. Edhe vetëm për vendosjen e një infuzioni për pacientin ka kushtuar 15 euro. Infermieri apo? Po infermieri, që kanë qenë infermier të po qendrave të mjekësisë familjare të cilët kanë shkuar me i dhënë këto infuzione. Edhe një pacient këto që kam historikun e tij që tregon se ka marrë dikun 40 doza nga 15 euro vetëm vendosja atyre infuzioneve sa i ka kushtuar. Pa marrë parasysh, pa marrë, si me thonë, pa llogaritur ato barna që është dashur krejt vetë i blej. Aktualisht ka kanë pengesa, si me thonë, shtrimi në spital. Kanë qenë ato kufizimet maksimale, ku pacienti ka pas telashe dhe mushtri, ka pas mungesat barna nga lista esenciale, ka pas, si me thonë, trajtime shtëpijake, e dim që në bazë të ligjit për smundje ngjitëse, që ai ligj është shkel me 2 kamp, dhe s'ka pas si të mos shilet, thotë që çdo pacient i cili është infektuar ose është kontakti i personit të infektuar duhet të mbyllet në klinikën infektive. Merrni me mend si mund të mbyllim 25.000 vetë në klinikën infektive. Që pjesa dërmuese e tyre kujdesin e kanë marrë në shtëpi. Edhe ky kujdes në shtëpi ka qenë jashtëzakonisht i rrezikshëm për ta, se shumicën e rasteve kanë marrë pa praninë e personelit shëndetësor. Edhe kjo nuk guxon më bë, si më thon doktorët mundën më tregu më mirë për shkak se ajo në vazhdimsi mund të paraqitet rrezik. Tjetër problem më i madh se sa ky me Covid ka qenë ndërprerja e shërbimeve shëndetësore. Të tjera, do të thonë. Ndërprerja e shërbimeve shëndetësor ka ndodhur 3 herë me Covid, edhe ne kemi pa që ka shkelje dhe për këto i kemi drejtuar avokatit popullit, i cili ka konstatuar kështu. Thotë ndërprerja e shërbimeve shëndetësore ka qenë e paligjshme.
Edhe qeveria është dashur ta kompenzojë secilin pacient i cili ka marrë shërbim shëndetësor në institucionet private për shkak se ju është ndaluar drejta. Përkundër këtij rekomandimi. Për cilën periudhë sa kohë po flasim që një pacient që ka pas smundje jashtë Covidit nuk ju është dhënë tretmani në spitalet tona. A ju ka nalë krejt, a ju ka nalë veç disa spitale, çush ka ndodhur? Fillimisht krejt në fillim, domethënë kur ka qenë ministri Vitia ndërprej komplet shërbimet e tjera jo urgjente dhe jo emergjente. Edhe në spitalet publike dhe në private. Kur ka qenë kjo? Që sa? Krejt në fillim pandemisë, domethënë kur saktësisht pedi. Jemi tu fol për vitin e kaluar. Vitin e kaluar. Mu po më intereson që tash, si vjet, në çet vit, sa mu i kanë kalu pa tretman? Tash është ndërprej, domethënë para 3 javë dikon mes gaboj dhe përkundër rekomandimit të avokatit popullit që ka thënë ndërpreja shërbime shëndetësore është shkelje. Është ndërprej edhe pacientët nuk janë kompenzu edhe merrni me mend një pacient i cili jeton me më pak se 1 euro në ditë. Si mund të marrë kujdes shëndetësor në një institucion privat që kushton jashtëzakonisht shumë? Do të thotë, plus asajna, këto kemi pana me shumë dyshim. Ne janë shkelje masive drejtat njerëzve, edhe janë dikun me qindra e mija vizita mjekësore në shërbimin spitalor më pak. Kujt i kanë shku në llogari ato? Kanë shku tek spitalet private. Apo më ka zënë Besim, a ka arsyeshmëri logjistike që kjo, kur e analizoni ju si shoqata pacientëve, sa klinika kishin mujt me marr njerëz pa pas nevojë me e boqë ndamje. A përni me krejt janë ngarkum, secila klinik, secili spital s'mundet me bajt asnjë shërbim tjetër. A është e vërtetë? Unë mendoj se ka pas alternativa. Ka pas mundësi të krijohen spitale fushore, ka pas mundësi të improvizohen objekte të cilat mund të trajtojnë pacientët. Ndërprerjen shërbime shëndetësore është një batutë në Bosnjë që thonë pse s'po vinë vaksinat tek për shkak të masave anti-Covid. Domethënë tamam na jemi me një emergjencë shëndetësore edhe ne po i ndërpresim shërbime shëndetësore. Edhe ajo që është anomalia nga ana qeverive të vazhdueshme, si më thon për gjitha kategoritë e shoqërisë janë subvencionuar për shkak të ndërprerjes së aktiviteteve ekonomike e pacientët të cilët e kanë pas virusin në trupin e tyre madje edhe kanë vdek, nuk janë kompenzuar për damin që u ka shkaktuar. E tash në këtë kohë në fundit, si më thonë, kemi pas masa jo proporcionale në raport me rrezikun që na vinte. Edhe Cila është masë jo proporcionale? Si më thonë, klubet e natës, dasmat, si më thonë, kanë qenë, është dyfishu thuaj numri i popullsisë në Kosovë me ardhen e diasporës, edhe ne kemi qëndruar krejt. Edhe krejt në fond. Edhe arsyetimi i qeveritarëve po është i PSHK-ja shkencas na ka kallëzu që duhet mu mshel. Instituti nuk na ka sugjeru me pas masa tjera. A e blen ti këtë argument? Ja, që kjo nuk është i bleshëm. Edhe një bari i cili i ruan delet nuk mundet me blek. Për shkak se ai e ka ditur ose të paktën do duhej ta dinte për shkak se ai thirrën për atë punë, që një rrezik i tillë do të na vjen. Mirë. Edhe po kush është i thirrën? Bashkë po interesante instituti? Instituti Kombëtar i Shëndetit. A ministri? Jo, ministri i merr rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit. Pse instituti se bën këtë punë? Pse s'peden? Pse po bën toshë? Pse bën toshë gjatë verës? Unë mendoj se këtu ka punë për prokurorin. Do duhet të hetoj. A ka rekomanduar Instituti Kombëtar i Shëndetit publik marrjen e masave tek Ministria e Shëndetësisë? Nëse nuk ka rekomanduar do të përgjigjet, edhe nëse ka rekomanduar ministri i Shëndetësisë do të përgjigjet pse nuk i ka marrë masat në raport me rekomandimin. Je të fol për një përgjegjësi, po a muj me të pyet edhe kush tjetër po kallzon përgjegjësi këtu për në fushën e shëndetësisë, për shembull, me ta rikujtuar shumë njerëz e majnë men hulumtimin që kemi bë, ku kemi kallzu sa lehtë është me me marr virusin edhe me dal pe spitaleve, a ka marr dikush përgjegjësi? A ke ndigju që ka marrë dikush përgjegjësi, a qit pi pune, a janë marrë masa, a ka ndaj përgjegjësi për kujdesin apo mos kujdesin e kallëzuar ndaj pacientave që atëherë? Aty ju keni tregu muajin e icebergut. Si më thonë, aty ka probleme shumë masive. Si më thonë, hyrja dhe dalja nëpër klinika nuk është një problemi i vetëm. Si më thonë, ajo është një pasojë që mund të shkaktu. Na kemi bërë emisione për probleme tjera. Po të bunal të kjo, unë kam vizitu familjarë të cilët hynë brenda, kujdesen për familjarët e vetë aty që i kanë. Edhe vazhdon sot me qenë njëjtë. Vazhdon, edhe obligohen me lëshu oksigjeni, me nalë oksigjeni një njeri laik në fushën e mjekësisë.
për shkak se nuk ka numër të mjaftueshëm të punëtorëve shëndetësor, të cilët, si më thanë, janë të angazhuar në menaxhimin. E a bën me të pyet njëjtën e ka pyet pacienti që ka qenë këtu në studio, ku e dim na, a janë të elë shumë mirë, as janë të elë shumë mirë. Ai pacienti familjari është në dilemë, a është të kujdes, që është duhet, sepse nuk është i shkollum me lëshu oksigjen. Dyshim, ajo është njëri lahek, ai mundet me mendu me bë më të mirë, me dash me bë më të mirë, po jo gjithmonë mundet me bë. Ajo që isha duke thonë, në qoftë se Ministri i Shëndetësisë ka pasur rekomandim prej Komitetit për Menaxhimin e Pandemisë dhe Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, edhe nuk ka marrë masa për çdo vdekje duhet me marrë përgjegjësi. Kemi pas vetëm 14 vdekje në Tetov edhe dha dërheqje Ministri i Shëndetësisë, dha dërheqje drejtori i spitalit, edhe këto patro përgjegjësie. I shpërndan policia rreth 8000 tiketa brenda ditës, për shkak se qytetarët më janë në amolli, nuk e dina me bajt maskën ajo, e marrin përgjegjësinë, e pagujnë dënimin, ndërsa valën e pandemisë, kush na ka lëshuar mbi shtëpi nuk e merr përgjegjësinë askush. Nuk ka logjik kjo. E tash, a janë marrë masat në bazë të rekomandimit? A i keni pa ju rekomandimet e masnej masat Jo, ne nuk e kemi pa, ne nuk jemi antar të komitetit, saksisht nuk e di kush është, për shkak se mungojnë edhe informatat për publikun, nuk e di kush është. Në fakt reagum jo në alarmin e institutit, por në vdekjet. Kur janë nisën vdekjet, me u rrit numri, u morën masat, e jo paraprakisht. Prandaj po tham, masat nuk kanë qenë proporcionale me rrezikun që na ka ardhur. Prandaj ato është dashur më marr shumë herë në mënyrë që na mos me pas. Si më thonë, jemi oaza, jemi ai vendi në rajon që kemi mas shumë të vdekje, mas shumë të infektime. Domethënë, problemi është e na, nuk është trendi virusin përgjithësi. Mirë, po i pyes tash profesionistat, jeni edhe mjek, zëdnikoshja ka pas ndaj indikacion që muj me orë që gjendje edhe në verë, a keni lexuar ndaj alarm për institutit, a keni nipër ndaj muhabet që alarmante, që kjo ka me ndodhë, po e që ka pas munges të alarmit, apo nas jemi të informuar, nështë ta ka pas? Pa dyshim, nëse veç kemi përcjell rrjedhën e virusit ose lakurën e virusit edhe në rajon, domethënë është prit që fundi i gushtit do të jetë edhe për neve një valë 4. Po veç asra, edhe rajoni thotë si kena qitë masat. Me datën 11, nëse nuk gaboj, dhe 12 kanë qenë shifrat më të larta të numrave. Shtator, agusht. Për gusht po flasim, për muajin gusht, atëherë kur veç ka ndryshuar orarin në favor të lirimit masave, nëse nuk gaboj sakt me datë nuk e di, po e di që është rrit orari i klubeve të natës prej orës 1 në ora 3 dhe është rrit koha e orës policore. Domethënë që ka qenë në shpërputhje të drejt me numrin e rasteve. Me datën 11 kemi pas 700 ose 800 raste, me datën 12 1000 raste, po ato ditë është marrë vendimi për murit. Domethënë për murit ky orar. Domethënë praktikisht është kontribu në këtë drejtim. Nuk ka pas alarm më të madh se sa me datën 2 gusht kemi pas 40 raste në ditë, e me datën 11 gusht ose 12 gusht 1000 raste. Nuk di çfarë alarmi do të më ra. Përkundrazi është dashur që me 11 gusht ndoshta 12 gusht të mirën masa rigoroze, aty është bërë lirimi. E që kjo argumenti që instituti s'ka dhënë rekomandime, nuk ta kanë qenë pushim? Po ne nuk e di ma ka dhënë rekomandime, jo siç e tha edhe Besimi, nuk kemi pjesë të komitetit asnjë. Në komitet tash ka nisi instituti publikisht me dalë me rekomandime. Po nëse del publikisht instituti është dashur edhe atëherë, ose ndoshta e ka pa që nuk po përfillen rekomandimet, ose ka pa që rekomandimet e tyre ose përfillen kur dojnë mi përfill ose kur s'dojnë mi përfill si përfill. A ka gjosa që s'ka pas rekomandime? Nuk e dim, veç muj me supozu, hipotetike. Si profesionist në këtë fushë s'keni dëgju që ka pas më? Absolutisht, jo, nuk kemi dëgju, sepse sigurt kishim dëgju, ne i bojmë publike, edhe Besimi, të qenë se jemi punëtor shëndetësor dhe nuk kemi ngjyrë politike, nuk e kemi problem për të bëjmë publike cilin do rekomandim ose në cilin do të dhënë që e dim, sepse është në interesin e qytetarëve dhe fundit gjithë jemi këtu për shëndetin e qytetarëve. Ne kemi pa 2 deklaratat kryeministrit që për mua kanë qenë befasuese. Njëra kjo që përmendej nuk kemi njoftuar me kohë, dhe një tjetër para kësaj që ka qenë e kryeministrit, ne nuk kemi mujt me marr masa për shkak se nuk kemi pas mjete mi kompenzu qytetar për ndalje të aktivitetit ekonomik që konsideroj se janë kundërthënëse njëra me tjetrën. Një anën thotë jemi njoftu, po s'kemi pas mundësi me i kompenzu, edhe një anën tjetër që nuk jemi njoftu. Edhe për këto na duhet me ditë saktë se a ka rekomanduar instituti ose jo. Nëse nuk ka rekomandu, moralisht duhet me lënë detyrën. Moralisht ligjërisht e çuj dush. Edhe që te që po thuni që jeni të e shty me avokatin e popullit, drejtën për me pas
shërbime shëndetësore tjera, e mos me dek njerëz jo për Covidit, po për shkak mungesës, njerëz që s'kan pare, nështë edhe mujnë me lanë për ma vonë trajtimin e smundjes, mundet mu keqësu. A e keni diskutu si avokim për me ndalë që të mos që mos me umare? A keni kërku takime? A jeni të bo presion? Si organizat me nalë mos trajtimin e smundjeve të tjera? Avokati i popullit e ka nxjerrë një raport në bazë të ankesës që ne kemi bërë. Sa raporti nxirret? Edhe e ka dërgu tek Valvon Krasniqi, e ka dërgu tek Ministri i Shëndetësisë, tek Qeveria dhe disa institucionet e tjera. Se po më nënqindrohen punë nëse qohet një raport? Edhe jo, si me thonë, ai është e mjaftueshme me ju tregu që kjo që ju po bëni është shkelje. Tash është punë e prokurorisë se këtu po vdesin njerëz. A vazhdon masa, vazhdon me qenë? Masa, raporti ka konstatuar që ndërprerja e shërbimeve shëndetësore është e kundërligjshme. A vazhdon me qenë ndërprerje sot derisa flasim me ty? Për mua ka qenë jashtëzakonisht trishtuese me ndëgju një grua teksa tregon se duhet me shku me operu gjiun për shkak kancerit në institucion privat sepse në klinik nuk po mundem janë ndërprer shërbime shëndetësore. Klinika thotë ky nuk është rast urgjent. Çaja logjikave që bën më ju pyet një mjek që trajton kancerin, çka të bën që të kohë të Covidit? A është të trajtu njëri me Covid? Pse ai s'mundet me trajtu? Çka pse më janë nalt këti që ka nevojë për trajtim të kancerit? Sigurisht kjo i takon sekondarës, po mu po ma merr mendja që arsyetimi kishte me qenë nëse janë të gjithë të angazhuar edhe janë të ngarkuar me shërimin e pacientëve me Covid. Sa jeni, Kosova nuk e madhe, ju jeni profesioniste, a e dini që krejt edhe mjekët e kancerit janë të angazhuar me trajtu Covid? Unë kam dëgjuar në spitalin e Prizrenit, po flas, për shembull dermatologët apo edhe prej njësive tjera, kujdestarojnë në spitale ku janë të shtrirë edhe pacientët me Covid. Ndoshta kish me qenë njëra kjo prej arsyeve nëse ka mungesë të stafit shëndetësor. E prej kujdesit primar, sa mjek ju kanë marrë juve? Edhe a keni mungesë të mjekëve prej kujdesit? Ne në kujdesin parësor vazhdimisht kemi mungesë të mjekëve, sidomos kemi pas mungesë gjatë shkuarjes mjekëve në specializim. Kemi qenë në valën e pandemisë, po kemi rekrutu mjek të ri me konkurs, po derisa u kry rekrutimi, ka marrë një kohë, me njëherë kanë shku 20 mjek në specializim. Edhe kjo ishte për neve vërtet a e keni kompenzu bash 20 a e keni rekrutu, a ma pak? 20, 18, se sa ka pas, kemi pas mjek, du me thonë nuk ka mjek pa punë. Pse nivelli komunal, po vazhdoni me dhanë trajtim edhe po mundeni me qëto kapacitete përkundër faktin që ju kanë marrë mjekët me shku në specializim, pse ju po mundeni me dhanë trajtime tjera shëndetësore e qendra s'po mujke? Qa kanë po ndoshta ata e kanë të hospitalizimin pak ma gjatë, qëndrojnë pacientët. Ne jemi mundu me qëta mjekë që i kemi formu unitet të veçanta të Covidit në çdo qendër të mjekësisë familjare, kemi nga 1 apo 2 shtretër, po ashtu kemi pas bashkëpunim të mirë me spitalin. Komuna e Prizrenit është një ndër komunat e para që e ka bërë pakon Covid, e cila përfshinte analizat laboratorike, testet serologjike, testet rapid, vizitën specialistike, po ashtu edhe transportin e pacientëve në spital. Me të vërtet, me të vërtet, kjo kemi pak ngarkesë për bartjen e pacientëve në emergjencën e spitalit, pasi që sidomos njësia e urgjencës të na ka një kritik, pasi që sillet derisa të bëhet triazhimi i pacientit të vendoset në spital, ajo është i zonën me një pacient. Vetëm këte kemi si problem pak në komunën tonë në spital. Është mungesë menaxhimi spitalit. Disa herë kemi kërku, tash ne kemi 2-3 ekipe, po megjithatë një ekip po mbetet me një pacient. Po sillet a me çu në njësinë e pulmologjisë, në infektive, apo kjo është një kërkesë nga komuna jonë. Ata duhet të menaxhojnë pacientët e vetë, çdo minutë e emergjencës është i madh. Ne kështu që për momentin në kujdesin parësor në komunën e Prizrenit është e kënaqshme menaxhimi me Covid. Atë që ndoshta më thonë përveç numrit vogël të punëtorëve shëndetësor dhe problemit për ofrimin e gjitha shërbimeve, ne ja kemi dalë, mirë po këtë e ka përkeqësuar në vazhdimsi vendimet e nivelit qendror.
dhe vendimi i fundit për mbylljen e qerdhave, tash ta shpjegoj, ku në pikën 21 thotë se nëse janë të dy prindërit në marrëdhënie pune, njëri prej tyre duhet lirohet. Absolutisht nuk jemi kundër këtij vendimi, mirë po mendoj se kësaj pikës 21 nëse nuk gaboj, ish dashur të shtohet pika 21.1 ku në rast se njëri prind është punëtor shëndetësor dhe tjetri punëtor i një institucioni tjetër, pa dashur me minimizu rëndësinë e institucionit tjetër, mirë po mendoj që institucionet shëndetësore kanë përparësinë këtë drejtim. Në mënyrë që të lirohet prindi që punon në institucionin tjetër e mos lirohet ai në institucion shëndetësor. Vetëm sot 20 punëtor, 20 punëtor sot është dashur me liru pi punës që i kanë fëmijët në qerdhe. 20 punëtor sot. Dhe sot më është dashur ta mbylli radiologjinë në qendrën mjekësisë familjare numër 5 për shkak të mungesës punëtorëve që kanë shku në shtëpi për kujdesje për fëmijët. Mendoj se kish mujt mu zgjedh, nuk jam kundër mbylljes. As mund që me bëu diçka kreative, mu qeni qerdhe veç për punëtor shëndetësor. Jo, po është vendim për mu mbyll krejt qerdhe ka, po ati vendimi, pavarësisht unë e përkraj vendimin, është në rregull që është vendosur edhe mbyllja shkollave dhe qerdheve, është këtë në rregull, mirë po ka pas mundësi mu gjetë zgjidhje. Vetëm ky në nën të ish vendos, atëherë na kish kursy neve. Unë sot nuk kam radiologji në Ulpian, dardani, edhe nuk do ta kem deri sot në kthehen punëtorët ose deri sot hapen qerdhat. Plus lirimi i 7 zonave që 15 7 zona i kemi të liruar për shkak se i liron vendimi i qeverisë, plus punëtorë tjerë që janë me smundje malinje, domethënë praktikisht në bazë ditore i kemi 50 punëtorë minus, mos flasim edhe ata që ku pas ku mund të jenë me Covid. Po kjo e përkeqëson jashtëzakonisht shumë. Mirë po, është dashur ndoshta të mbyllim ambulanta, të mbyllim institucione ku kemi numër të vogël të pacientëve dhe ata që kanë ne qendrat mjekësisë familjare afër dhe mund të marrin shërbim. M'fal, a nuk bëhet një vendim i tillë me konsultim me komunat, as bëhet a ka ardhur ndonjëherë a e din se shumë vonë ke qenë drejtori i shëndetësisë Prishtinë, ju jeni sot drejtora. A është marrë vendimi për çto masa me konsultime me komuna lidhur me sidomos ndalesën e punëtorëve shëndetësor? Asnjëherë, me kujdesin parësor, jo me kryetarët e komunave i mbajnë takimet Ministri i Shëndetësisë edhe me asociacionin e komunave, me një asnjëherë ato i bajnë takimet, herë pajtohen, herë s'pajtohen, mirë po vendimet. Ama drejtorat e shëndetësisë nuk janë në komunikim të vazhdueshëm në kohë të emergjencës shëndetësore në shtetin tonë. Asnjëherë nuk kanë qenë. Nuk janë drejtorat e shëndetësisë në baza ditore në kontakt me Ministrin e Shëndetësisë. Jo, asnjëherë. Unë kam javore, në baza javore. Jo. Komunikimi ka qenë të kaluar me Narqize. Ama ta këshyri apo të drejtorit të vendosjes. Vis tani, çdo të vendosjes e ka edhe ministri. Ta jap opinionin tim se kam qenë kryesuesi i kolegjiumit edhe Narqize ka qenë pjesë e saj. Ja, ke qenë po ti i kryetarit. Jo mi paparti. Nalo, ti je i paparti. Po e ki kryetarin e PSD-s. Çysh është? Atë ka konsultu për na i sen Ministri i Shëndetësisë si komunë është jo zyrtarisht si komunë? Jo, zyrtarisht kemi bisedu për problemet që kemi ne në ama koordinimi nuk mundemi me thonë çdo ditë, po kemi kërkesa që i dërgojmë, na kthejnë përgjigje, kemi komunikim. Po drejtorat e shëndetësisë nuk e kanë një kohë cilën të caktuar, jo, nuk e kemi me fol me caktuar një herë në muj apo me Ministrin e Shëndetësisë ose sekretarin e ministrisë ose zëvendës ministri. Kabinetin e ministrit kam kontakte, personalisht muj me thonë. Ama personale, jo diçka që krejt drejtorat jeni? Jo, takime kështu të organizuara nuk kemi pas. Angazhimin e kanë edhe zëvendës ministrin. Po, zëvendës ministrin e kemi, po komunikimet mund bëhen, mirë po komunikime zyrtare në nivel të drejtorave nuk ka pas, unë e kam ngritë si çështje. Të organizuar jo, thash edhe unë. Komunikimi i Ministrisë së Shëndetësisë për muaj të tërë zhvilluar me drejtorat e qendrave të mjekësisë familjare, që unë e kam ngritë si çështje edhe në ministri, e kanë pranuar dhe prej atij momenti kanë filluar që spaku emaillat ose të rejat, sidomos për vaksinimin ose risit që kanë qenë, kanë filluar që të na fusin në kopje edhe neve, ato që ju kanë drejtuar drejtorave të QKMF-ve. Nuk e di arsyeën, kam pyet për arsyeën, nuk kam marrë sqarime. Mirë po prej para 3 muaj, nëse nuk gaboj 3 muaj afërsisht ka qenë kështu, atër kam filluar që në emaillat t'i fusin edhe drejtorat e shëndetësisë për to. Përndryshe me muaj të tërë kanë qenë të anashkaluar të gjithë drejtorët e të gjitha drejtorive në të gjitha komunat e Kosovës. A mendoj që ashtu edhe ju si komunale LDK-s? Pas ne komunikim zyrtar për ministrin. A ki qef me pas? Ta shamoj me të pyes. Po normal, është normal. Pse? Është i nevojshëm për ty? Është i nevojshëm më koordinu edhe me gjithë formën. Jo qefin, fal, gabim e thash. A dvyn as dvyn? Është domosdoshëm për me koordinu edhe menaxhu në mënyrë më të mirë të mundshme.
këtë situatë. Për gjitha problemet me Falve që s'ka egzistu, ju keni qenë në shtanë kurtin ne, a s'ka qeni fa shtabi emergjencës që atëherë ma i organizum që... Ende o shtabi emergjencës edhe funksionon, sa i di unë, kanë pas një takim me kryetarin, ku ka marrë pjesë nën kryetari i Prizrenit, para, jo më në kaluar, të premë të ndoshta. Shtabi emergjent funksionon veç në kuadrë të komunës, po jo një komunikim me ministrinë. Veç nivel të komunës. Mirë, e ngrite çështjen e vaksinave, Bujar, e tash po du me fol pak për vaksinat. Brenda ditës jënë të vaksinu sot rreth 19.000 qytetarë. Po du me marrë një përgjigje nëse mjekët edhe infermierët në për komuna, nivele lokale, jënë të vaksinu. Sa përqind e mjekëve në, për shembull, po filloj me komuna që i kom këtu, janë vaksinu në Prizren, në Vushtrri, në Prishtinë. Hajde po nisi për Vushtrrisë, sa përqind mjekëve i kitë vaksinu? Besoj që 80% e mjekëve janë të vaksinu. Është edhe më shumë. A ju kanë dashnë me këthy mjekë në shpe, pëse si janë të vaksinu? Jo. E qëta 20%? Qa po bojnë? Po mendoj që besoj që shumica e stafit shëndetësor është vaksinu. Po veç, ma dhe një shifër të mirë, u bone sinqerë, qëta 20, a janë me pacienta për çdo ditë? Po. Ja. Veç nëse për shkaqe të ndryshme se kanë kalu, veç se kanë kalu Covidin, ose për shkaqe të ndryshme se kanë marrë, po ndryshe të gjithë nuk ka një hezitim për mu vaksinu. Po veç 20% s'po vaksinuan, mjek janë. Po veç për arsye të ndryshme, ose që kanë qenë të infektu me Covid, edhe është periudha kur nëse kanë antitrupsa ose diçka. Dhe Narqize te ju si është situata, sa përse mjekëve janë vaksinuar? Unë besoj, po janë vakcinu diku deri në 93-95% maksimum të stafit mjekësor dhe vazhdon vaksinimi ende. Sipas vendimit të fundit të qeverisë edhe ashtu nuk kanë të drejtë ose duhet të kenë vaksinën ose të paraqesin që e kanë kryt testin rapid apo edhe testin PCR-in. A mendoni që kjo kontrollohet në nivel lokal? Po e bën një vendim qeveria? Kush e këshyr mjekun a është vaksinu për çdo ditë edhe apo bjen test? Po dje kishim këtë bisedë me drejtorin e administratës, i cili kërkoi nga ne ndihmë si staf mbështetës në 6 institucione të komunës në mëngjes për shembull, edhe të kërkohet nga të gjithë të verifikohet a e kanë apo nuk e kanë këtë dokument të vaksinimit apo të testeve të kryera. E testet rapide që përmenëm të njerë që se kanë, a u paguni ju testet rapide, a vetë e pagun mjekët? Testet rapide nuk pagun. Nuk paguan, jo. Testet rapide nuk paguan. Në fillim, testet rapide jemi furnizu na vetë, do me thonë komuna. Kemi blerë testet rapide nga buxheti komunës. Jo, pyetja këtu është, pse m'ja pagu ju? Buxheti i qytetarit me pagu mos dëshirën e dikujt më vaksinu. 3 me pagu testin dikujt. Po unë nuk besoj që ka me ardhur deri aty, se ajo nuk është e mundur diçka. Se as po shihni njerëz që janë thjesht kundër vaksinës? Po, është e vërtet që nuk ka, po mjekët dhe infermierët nëse dojnë me punu, të gjithë, ajo është edhe si një, po thomë si kërcënim me vendin e punës, po nëse dojnë me punu pa tjetër që duhet të vaksinohen. Edhe unë e pres që të gjithë të vetë disohen edhe të vaksinohen. Se me të vërtet, ende jemi në pandemi, nëse deri tash nuk janë vetë Presni, apo si drejtoreshë shëndetësisë keni me e obligu? Po obligim vetëm se janë të obliguar ata. Nuk mund të vinë të punojnë të i kryjnë shërbimet shëndetësore për pacient. Qysh është situata në Prishtinë me vaksinim? Situata është e mirë, afërsisht e njëjtë me Prizrenin, mbi 95% veç janë vaksinu, i kemi verifikuar dje të gjithë. Në të gjitha kanë pas për obligim me dërgu dëshmin, do me thonë kartelin e vaksinimit, ose antitrupat IgG nëse brenda 180 dite e kanë kry COVID-19, dhe ata të cilët nuk janë vaksinu dhe nuk kanë ofruar asnjë dëshmi, sot dhe dje janë obligu që të bëjnë testet rapide, pa pagesë. Këtë mundësi do ta kenë këtë javë dhe javën tjetër. Nga java e tretë, edhe javën e ardhshme do ta kenë hapësirë që nëse dëshirojnë të vaksinohen spaku, ta marrin një dozë, ndërsa nga java e tretë më nuk do të bëhen pa pagesë. Ata nëse dëshirojnë që të vinë punë, atëherë do detyrohen që ta bëjnë atë në një institucion tjetër. Mendoj se është më e drejtë sepse disa prej tyre normalisht se do të ketë lëshime,
për ata të cilët për një arsye të veçantë, siç e përmeni doktori, a nuk janë vaksinuar ose me një raport të mjekut që ka një arsyetim pse nuk mundet me u vaksinu, domethënë do të ketë raste të izolume të cilat nuk do t'i nënshtrohen kësaj rregulle, mirë po këto 2 javë do t'ju bëhen testet, çdo 72 orë ose çdo 48 orë me testet rapide, të cilat i realizojmë në hemshirë, do ta kenë këtë mundësi, dhe asnjë nuk do të lejohet para pas njërën prej këtyre 3 dokumenteve që të punojnë me pacient. Mirë po, përgjigja për vaksinim në Prishtinë ka qenë mjaft e mirë, mendoj, mirë po edhe këta pak që kanë metë edhe këta mendoj se duhet të vaksinohen. Po më intereson, a keni pas kërkesa, masi jeni në Prishtinë, kërkesa për teste rapide prej institucioneve tjera që punojnë, si shërbësve civil të ndryshëm që punojnë Prishtinë, me bo teste rapide? Nuk e kemi hulumtu këtë mënyrë ose këtë ide që po ma përmend tani, mirë po mund të verifikohet, të ne kanë obligative që të marrin një udhëzim të mjeku familjar, secili që don me realizu një test që kalon në për një verifikim, domethënë që pa ndaj arsyeshmëri nuk dërgohet për realizimin e testit rapid. Mund të ketë raste. Domethënë që ka ndodhur, mirë po ditën vazhdim mundemi me verifikuese pse ide mundet me ekzistu, sidomos në institucionet e kujdesit tretësor, domethënë për ata të cilët dëshirojnë që të shkojnë pune nuk janë të vaksinuar. Besim, kemi raportime që ka mjek që duhet me punu për shtëpi se nuk e kanë marrë vaksinën. A keni marrë që se raportime prej pacientave ju ajo? Jo, që punojnë për shtëpi nuk e di, po që nuk e kanë marrë vaksinën edhe që lëbojnë për mos me marrë vaksinën. Për mos me marrë. Pacientat janë të i raportu që ta? Po, janë të i raportu. Në ka ardhur një shkrim një mjek i QKU-s që kishte bërë me një grup të mbyllur, duke tregu për efektet negative të vaksinës dhe gjanat e tjera. Mjek në QKU? Po, veç ne jemi në fazën e verifikimit të fakteve dhe ato do ta paraqisim për shkak se ajo një shkelje etike, një shkelje penale, një shkelje ta paraqesni? Fillimisht në institucion këto. Ata duhet bëjnë shkarkime e tij për shkak se ajo është jashtëzakonisht. A do dilni publikisht me emrin e tij? Patjetër. Duhet me dal patjetër se si më thonë nëse mjek nuk na japin shembull të mirë për vaksinim, çka me prit na tjetër. E tash, po duhet të pyet një anë tjetër, sepse ti je për me mbrojt drejtat e pacientave. Por shumica e pacientëve, nëse nuk gaboj, po të pys, apo e ndoni ju shifrën e njej, që shumica e pacientëve që janë shtrum, një infektiv, pulmologji, edhe në klinika tjera që mirën me COVID, janë pacientat cilat nuk janë vaksinu. A është e vërtet ajo? Nuk, në bazë të dhanave që i ka raportu shërbimi spitalor, thuhet që dikon mbi 90 janë të pavaksinuar. Po, mbi 90, madje 93 është dikon, janë të pavaksinuar. Edhe unë pash edhe një grup i cili, si më thonë, ishte kundër vaksinimit, që një fakt i tillë duhet mi shqetësu ata. Si më thonë, nëse 93% të hospitalizuarve janë, si më thonë, të pavaksinuar. E çka jeni të bëj ju, si shoqat e pacientëve me vedisu popullin për faktin që duhet me marrë vaksinë, mos me marrë me kajt juve mas ne? Ne në vazhdimsi, dhe më thonë, çdo komunikat që kemi lëshu në prej momentit kur është furnizu Kosova me vaksina, pa marrë parasysh çfarë ka qenë komunikata, në fond kemi shkruar që duhet më vaksinu. Edhe vazhdimisht bëjmë thirrje të qytetarët, po këtë rol duhet me bë ministria, si më thonë, me pas komunikim më të mirë me publikun. Fakti që ata nuk janë këto sot, domethënë shërbimi spitalor tregon atë mbylljen hermetike që ata kanë ndaj informatave ose, si më thonë, kërkesave të publikut. Mira, është veç përvoja jonë e kallzo.com-it që s'po dojnë neve me na dhonë, po më intereson përvoja juj me transparencë. Jo, është, si më thonë, përvoja edhe jona, gjithashtu se ne ankesa të shpeshta kemi nga ana pacientëve dhe në momentin kur i dorëzojmë në spitale, kryesisht herë nuk na përgjigjen, herë na thonë që jemi të angazhuar me çështjen e menaxhimit të Covidit, që praktikisht bëhet 2 herë shkelje për pacientin, një herë kur është shkaktuar dëm dhe një herë që ata nuk marrin përgjigje për ankesën që një drejtore po du më pyet për pacientat që janë për komunat juja, që po marrin shërbime për COVID, a janë njerëz vaksinuar? A keni si statistika? Shumica e tyre jo, afërsisht dalin statistika të njëjta ashtu siç raportohen, mirë po me saktësi nuk mund të themi, jemi të bënë një ulëmtim, presim rezultate, atëherë do t'i keni publike. Mirë po, nëse jeni çdo ditë terren, çka po apo vjen ai njëri me thonë që jam pishman, është dosht me vaksinë? Ka shumë prej tyre, mirë po ka edhe prej atyre që për arsye të ndryshme nuk janë vaksinu. Hajde, çka janë prej të ndryshme?
Ide po kanë qenë me smundje të ndryshme, me probleme, derisa kanë marrë për shembull, ka me smundje malinje. Me smundje të ndryshme. Ka me smundje të ndryshme. Është dashur edhe më përpara mu vaksinë. Është dashur më përpara mirë, po ka pas ndoshta hezitim në fillim të smundjet malinje. Pacient me smundje malinje të cilët nuk kanë mujt me marrë ndoshta edhe një konfirmim të mirë fillt edhe prej mjeku tyre se mu vaksinu ose mos mu vaksinu. Pse mre? Mjeku i tyre nuk dena duhet mu vaksinu. Ka që si argumente ose ka që si komente që janë me kemioterapi. Për shembull, nuk e kanë marrë një konfirmim varësisht prej gjendjes, nëse kanë qenë gjendje të rënda, normalisht që edhe mjekët kanë qenë pak mendoj që kanë qenë pak skeptik për me dhënë një vërtetim, sepse këtë flas nga përvoja në qendrën e tetorit që kam rastis disa herë tjem, që pacientëve që janë në kemioterapi është dashur ta sjellin me veti një raport të onkologut që lejohet vaksinimi. Domethënë edhe kjo ka mujt me qenë për disa prej pacientëve. Apo vazhdon që kjo më kërku tash? Po, nëse nuk gaboj, vazhdimisht kërkohet për smut cilët janë në kemioterapi. Vushtrri? Vushtrri gjendjen me vaksinim e kemi mirë. Sa përcent? Kërkesat dikun rreth 40%, do të thonë 4% të popullatës janë vaksinuar. Do të thonë 27.050 pacientë kena me dozën e parë të vaksinuar. Edhe rreth 5 pacientat i keni. Po. Po do të thonë qytetarë. Sa përcent pyetja ishte? Qytetarë, çata po thonë. Sa përcent apo dem për afërsisht, sa përcent e njerëzve të smut me Covid në Vushtrri janë pa vaksinë? Shumica e tyre janë të pavaksinuar. Një numër i vogël, 12% ashta është që janë vaksinuar dhe kanë simptoma, po zakonisht ata kanë simptoma të lehta. Do të gjendja klinike e tyre është shumë më e mirë. Nuk janë për hospitalizim. Sepse ata që janë ju as nuk i shihni shkojnë drejt në spitale. Spital, po jo, shkojnë edhe përmes qendrës kryesore të mjekësisë familjare, se nëse keqësohet pacienti, është pjesa ku marrin terapi parenterale dhe kontrollohet prej mjekut, edhe nëse gjendja përkeqësohet e tyre për cilët saturimi, atëherë nëse është saturimi orë dërgohet në spital. E me të pyet sa përcent e stafit të komunës janë të vaksinuar, çka kësha thonë? Unë mendoj që mbi 90% e tyre është vaksinuar, se ju ka kërkuar edhe dokumentacioni, domethënë për vaksinim. A i ka hup dikush, a ka thonë dikush me shku në shtëpi nëse si e i vaksinu? Nuk kam dëgjuar diçka. Qysh është situata pacientëve? Sa prej pacientëve në Prizren, këshit me thonë, janë të lyp shërbim për Covid e nuk janë vaksinu? Po, është një numër mjaft i konsiderueshëm i pacientëve të cilët kërkojnë shërbime, po nuk janë të vaksinuar. Unë besoj që në momentin që vinë në kujdesin parësor me kërku shërbime, po ashtu edhe nga mjekët ato sugjerohen që gjithsesi të shkojnë në vaksinim. Edhe mendoj që shumica e pacientëve të cilët e kanë kaluar Covidin, besoj që një numër i madh i atyre kanë marrë vaksinat me kohë, sepse kanë përjetu simptomet dhe vështërsitë që kanë pas. Në komunën e Prizrenit vaksinimi po vazhdon, sipas kalkulimeve që i kemi bërë, diku rreth 40% të vaksinave janë dhënë me dozën e parë, me një dozë, ndërsa me dozën e dytë diku 20% janë. Urna? Besim, deshta me të pyet edhe për një fotografi që na ka ardhur në kallzo.com, edhe video, ku pacient janë të dërgu batanie jastek në QKMF. A vazhdojmë me toleruna, a është normale me marë qarshaf me veti? Pse spitalet tona ta mërmenja sot e kësaj viti s'mujnë me pas qarshaf të vetë? Në fakt, kanë, po si më thonë, janë bagit ndotër. Si më thonë, është jashtëzakonisht koncepti i ndërtimit edhe i funksionimit spitaleve të ne është i gabuar. Kemi kontratë për pastrim të dyshemes, kemi kontratë për pastrim të shtratit. Pash aty ku duhet mushtri pacienti. Edhe për mu personalisht, më shku mushtri me një shtrat ku kanë kalu disa pacientë dhe nuk është pastru, ma mire marrë një batanie prej shtëpisë dhe shtrijem aty. Kjo po besoj që është arsyeja pse njerëzit marrin. Ashtu e marrin edhe ushqimit për shkak të higjienës minimale, nën kushtet minimale që është nëpër spitale. Ne po do me bë ekskluzivitet këtu se kemi filluar me avokatin e popullit, kemi vazhduar që tash ka filluar me na dëshpëru. Në vitin 2019 i kemi dërguar një ankesë avokatit popullit pse institucionet shëndetësore publike nuk janë të licencuara. Domethënë, a i plotësojnë çdo institucione kushtet për ofrimin e shërbimeve shëndetësore. Edhe prej atëherë deri më tani avokati i popullit nuk na është përgjigj në ankesën tonë.
edhe pse me ligj ne jemi të bindun se këto institucione duhet me qenë të licencura. Çka i bjen mu licencu? E ke fjalën për ata duhet me pas vizita nga inspektorati sanitar. Ata burimet e avukut neve na kanë thënë që ata nuk shkojnë në për spitale për arsye se kur ishin licencuar. Si kalojnë standardet bazike të pastërtisë për një spital. Ne kemi kërkuar që me pas standarde, këto që i përmend paktën bazike të funksionimit. Dhe rrugët janë shtetit, por ne nuk mund të japim shërbime shëndetësore aty se si plotësojnë kushtet. Edhe një institucion i cili e rrezikon në thelb sigurinë e pacientit, qoftë nga funksionimi, qoftë nga higjiena, qoftë nga çdo gjë, ai institucion nuk e meriton me punu. Jetu thonë një abo njëjtë si Universitetit Prishtinës ku Agencioni Akreditimit ja kam shel disa degu, pse si ke përmbush kushtet. Me jam shel edhe këtu shtetit disa spitale. Në vitin 2012 u miratu ligji i shëndetësisë i cili thotë institucionet shëndetësore publike dhe private janë të barabarta. Edhe një nën tjetër thotë institucioni shëndetësor fillon punën pas licencimit, nuk thotë privat ose publik. Institucionet private licencohen, madje i nënshtrohen disa filtrave shumë mëdhaj të licencimin, ndërsa këto publike jo. Edhe këto e rrezikojnë thelb sigurinë e pacientit. Prandaj nuk kemi aty shtretër batanie që duhet, nuk kemi pastrim. Edhe për neve, ma madhe se kjo është avokati popullit me njeru një shkelje masive të drejtat njerëzve. E kur u ndrua avokati, a shkut me insistu? Prap kemi insistu, i kemi pas 3 takime, i kemi pas 4 emaila që ja kemi rikujtu, na ka thonë që po kemi ja kthy përgjigjen, kur nuk është përgjigje. Për mu, avokati popullit që tash është do shpillat e tyre. Shumë serioze kjo. A kemi rrezik Bujar që me bu mi hiqë si që ti akreditimi të institucioneve na mshirën në shpitale? Veç edhe diçka para se për spitalet nuk muj me fol. A kemi rrezik për mshirë? Nuk muj me fol me përgjithësi për spitale, sa i përket institucionet kujdesit parsorë, mendoj që shumica prej tyre i plotësojnë kriteret. Ki qarshofat në rregull e keni ju, po? Përkundër qarshofave të cilat i kemi lavanderit tona që kujdesen për pastrimin e qarshafave në baza ditore, do të thonë që lahen, pastrohen, hekurosen dhe ndrohen qarshafat. Ne 2 vitet e fundit përveç qarshafave kemi përdorur edhe qarshaf për një përdorim, në cilët çdo pacienti ju ka ndru, çdo pacient që ka qenë me Covid, pa Covid, ju ka shtru qarshafi ose qarshafi për një përdorim dhe është eliminu pas... Po më intereson qysh po kujdesësh, qysh je kujdes për me pas letër sapo në për banjo, në për kreq? Janë kontratat me kompanit e higjienës. A bon inspektim ti? A ju bën inspektim? Në bazë auditore, jo vetëm unë, po gjithë hierarkia e cila është në menaxhim, sepse tash qendra kryesore e mjekësisë familjare ka drejtorin, zavetës drejtorin, kryeshefin, motrën kryesore, shefat e njësive dhe motrat kryesore. Të gjithë e kanë urdhëresën për mbikëqyrje edhe të higjienës përveç kushteve tjera dhe shërbimeve shëndetësore. Besim? Veç pak se nëse mbani përshtypje kjo mbyllje, se këtë argument e kanë pasur edhe Ministria e Shëndetësisë. Në nenin 94, dispozita kalimtare thotë institucionet ekzistuese për 6 muaj kanë në fakt të përgatiten për licencim. Do të thotë nuk ka pas një prerje mu bëmi një herë. Do të thotë qeveria është dashur të investojë në institucionet, të përgatitet ato për licencim dhe mandej ato të funksionojnë. Falni, kaq kishim kohë personte, vaksinimi, distanca, higjiena personale dhe maska janë mbrojtja ma e mirë ndaj virusit. Andaj mos i njëroni edhe mos i anashkaloni as njërën prej këtyre masave, sidomos nëse keni mundësi, hiq mos u vënoni për mu vaksinu. Duke mos u vaksinu, rrezikojmë mu smu, kur së murëmi, le që ngarkojmë sistemin ton shëndetësor, kështu ashtu fragil, por e mundsojmë edhe krijimin e mutacioneve të reja të virusit, edhe i lejojmë virusit që të na dëmtoj shëndetin në masë të madhe. Jetojmë në një shtet ku banat e kujdesi mungojnë, andaj kujdes mos e bëni veten edhe familjarët e tuaj për spital vetëm për mungesë vaksinimi. Prandaj vaksinohuni sa më shpejt. Normalisht sistemi është përmirësuar në vazhdimsi fal raportimeve që ju, si qytetari, bëni për parakullësit në shëndetësi, prandaj vazhdoni me na shumë kallzo.com edhe deri në emisionin radhës, mirëmbëjtje.